Djalit ka qenë gëzim i madh. Qysh për juve vajzave fillimisht ka qenë momenti kur erdhë vllai një? Na ka ndru jetën, komplet. Komplet na ka ndru jetën, se une, mu, personalisht, mu ma ka dhonë atë ndjenjen e mëmësis lume, se në momentin që kanë lindu në e komar një bisu për të mija që përgjëtësi që une e duna më kujdes minimum mamit mas shumë të duna me lumin mu marë. Edhe prej kur ka lind e komar qatë edhe ma ka kriju një fanë ndjenje këmë mëmësis lumi mu. E di që nuk o fëmija jam normal, po e kam, e ndjej si me pas shumë të ofër. Êshtë shumë rëndësishme, kështu ndodh me mutrat e që janë më të ndoja. Na ka ndru jetën krejt në tjetër nivel, edhe është shumë e rritën për moshën e vetë, se u rritë me të mëdhaj, edhe folë si madhë, menon si rritën, është shumë i pjekon. Na suprizon, qëta është halon, even na suprizon, kuraj ullët edhe folë diqka. Na përshamu me babin s'kemi folë për politikër, se babi e ka pas qatë princip, njëtë s'ka folë për politikur, ka një shpirë, këmë njëre ka ndru. Ka folë për filma, ka folë për gjithë shka tjetër përveç politikës. Lume është i vetëmi që u lënda vëllin me babin edhe folë për politikë me babin. E pyt, diçka, që na të më dhajat veç këtyrëm pëse po folë lume për politikë, na s'kena guzu. A s'keni guzu, a s'keni dosht? S'kena pas me nem, s'kena shpre me nem, edhe nëse këm këqyr debate politikë, këm këqyr vetë, si këm këqyr televizor. Kënga, me lumin kejtë diferencë të madhe në moshë, 14 vjetë, dhe zakonisht kur dhe gjënë kur i ki 14 vjetë dhe thu që mami pesel në jetë një vlamët vugën. Pak e me të bjerë marë, që është ka që kur besu, në pjede me desha që po bën hajgore, dhe kur i poshë sytë me lëtë, ma ndihë besova që po për një e paska. Po edhe unë njëjtë ashtu se kemi pa, gjithmonë kur kemi qenë të vogël, ana kanë thonë inshallah, keni, ja u falë zoti edhe një vlaj, inshallah, dhe thëjshë, pse po thojnë këta, se bolin na tri vajza nuk e kom ditë atë ndjenjë, po për një me kishëm pas nevoj për një vlaj, dhe ka qenë ashtu si freski e familjes. A që ma te për një vlaj ma të vogël, mi mas a ke arrit me shiju edhe tek të gzimin, kur të kanë thonë që po vjen një vlaj njëtë? Njëm kun pak e vogël 10 vjatë, po moj men, veç one personalisht si kom pështu pak. Se këm dje një përgjithsi gjithë që one dëna me kun si djali i shpis, edhe gjithëm ku me babin ma këm buhaj gare, ka njerë edhe këm sho. Këtë bab? E tash e këm ljumin edhe ma ka e i këqatë përgjithsi. Të dhe tja dhe vitin qatë obligë me pasë e këm pasë prej e vugër. Sigarica? Shumë jam e lumë të që ka lindë dhe e du shumë. E shumë që e do një shumë, pak të më prej asoj që e shumë rjetës sociale. E da, e shumë zemën mirë dhe falë dashni për... është shumë duket, reflektën të pak të në dhe prej vedove dhe fotografive. Zëtëri Haziri, qysh ishte për ju vellojme që ka me orë njët lume, mas tri vajzave, vajzat që u retën, ha, u kry puna e fmive në shpe? Pak të na, është e vërtet, mas mi masit ne, me miken e pa të nëvendosë që planet familjarë mbyllën këto, nuk kem pas asë ndështa qef po pritje eventualisht, por kërkes dhe me vazhdu me rritë familjen ma shumë jo përshka këtë gjinisë, ka gjenë planet mbyllën e familjarë, por praktikisht distanca mes mi masit si fëmi i fundit dhe lumit është 10 vjetën. Por aja ndodhe dhe në kontrole cipër përshkak të krejt asaj distante që ish të mikës edhe të kohës që ne e kishme, në analiza cipër neve nga sugjeru në bo analizën e ADN-s dhe probleme tjera, në mirë që me qenë sigur që fetusi është i paprekun edhe nuk ka probleme tjera. Dhe aty mandej nga kam pyta të shroni me ditë dhe gjininë edhe... Naturisht që po, se përte ne kemi të gjininë për të tri fëmijit para se me lindë. Dhe nga ka nëmru në telefon, pa kur gjotë tjetër. Nga ka thonë që beba si pas analizave është të zhvillu normalisht, nuk ka probleme pritona eventualisht dyshimit që këne pas, por thëtë është i gjinit ma shkullore. Dhe ka që ka qenë më abit, unë e ka mojtë pak ko në vete, e kom njëftu edhe mikën, sepse na fëmin me majtë e kem pas të vendosën, nuk ka pas asë një lajt dyshimi që me bo opcion tjetër. Ka rastis, ka qëllu, që dhe nëjë, zote e ka që, dhe që ka që ndoshta ma shumë ka pas që përrinë, sepse përrinët e tonë edhe disa kolektimit që kanë djallë ma shumë vajzave, e kanë përmend njëtën thonjër,
nuk kosht ardhja e vëllait e djalit në shtëpi. Shumë e rëndësishme për prindë sa është për motra, sa është për vajza. Dhe unë e mbinë që është shumë e vërtet. Naturisht që në familje dhe dëshëroj me gëzu çdo familje, të njëjtën mënyrë, por të na është, unë e mbinë që përveç neve, ndikimi jashtë gjasë, kërë ishe mbo vajzat me një vëllait vogël edhe është mbyllë aja ndështë aja mozaiku i familjes. Fotografia familjare, Lutina, kështë pas nevoj për një fëmijë shpe, apo